Muharrem Sfarqa, kandidat i Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të Ferizaj, tashmë do ta ketë përkrahjen e elektoratit të AKR-s në këtë komunë. Kjo bëhet ditur nga zyrtarët e të dyja partive, ku dhe arritën marrëveshje me të cilën do të garojnë në balotazhin e 19 nëntorit. Sfarqa tregoi arsyet e kësaj marrëveshje, duke kërkuar nga lëvizja vetvendosje AK dhe Nisma që t'i bashkohen koalicionit siç e quajti ai të madh. Jemi dakorduar po ashtu me liderin e AKR-s për komunën e Ferizajt që t'ju bëjmë ftesë edhe të gjitha subjekteve tjera politike, atyre që janë tepër të rëndësishme për votën e tyre e të cilat tashmë nuk janë në garë për balotazh, që t'i bashkangjiten koalicionit ton LDK-AKR. E për Labino Tahirin, kryetari degës AKR-s në Ferizaj, arritja kësaj marrëveshje është mëse e natyrshme, për shkak se siç tha ai, baba i tij gjithmonë ka qenë votues i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Edhe unë jam i lumtur për arsye se prindi im Islam Tahiri është votues i LDK-s tash e 25 vite. Kështu që sigurisht ai gëzohet më shumë që unë jam në tavolinë duke nënshkruar një kontratë marrëveshje me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Sa për informim, sa i përket marrëveshjeve, kontrata kështu mes koalicionit, është kontrata e parë në jetën time si kryetari i degës që punon shuaj. Uroj që të na shkojmë bari mirë. Kurse deputeti i kuvendit nga radhët e Aleancës Kosova e Ri, Islam Paculli, kërkoi që kjo marrëveshje të zbatohet në përpikëri. Se dojmë bashkëpunim tematikshme, është e rëndësishme që ta kemi, domthonë ti përmbahemi korrektësisë dhe të shkojmë përpara. Unë s'kam dyshim, po megjithatë peceki. Në bazë të kësaj marrëveshje, Lidhja Demokratike e Kosovës do të ketë 70% të dikastereve qeverisëse në këtë komunë, kundrejt 30% sa do të ketë AKR. Muharrem Sfarqa në balotazhin e 19 nëntorit do të garojë kundrejt Agim Aliut nga Partia Demokratike e Kosovës.